Corvette, Edison i Teddy Rams, Deltani edhe Ferdinandi Lulbravs. Ferdinandit do t'i them dy fjalë. Ke qenë kryetar i demokratëve dhe demokratëve të Rogozhinës. Por me aktin dhe gjestin tënë tregove se kur nuk e ke merituar votën e tyre. Në qovë se ti, Ferdinand, do t'ishe një demokrati vërtet, njëri idealeve të liris, ti po t'kisha ambicje për kryetar bashkije, i drejtohesh antarësisë. Pranoje primaret, pranoje votë të lirë. Pranoje atë që pranuan pesë demokratë të kësaj zone dhe që në fund dolen më të bashkuar se sa ditën kur hyngaren, u bashkuan tek vota e lirë. Asnjëri prej tyre nuk pati frikë nga vota. Gjithsecili prej tyre respektoi votën, përgëzoi fituesin. E kuran xhani. Le të pyesur këtu demokratët, të gjithë demokratët e Rogozhinës. A është jetike liria për ne dhe dignitetin tonë? A ka liri të vërtet pa votë të lirë? Cila është votë e lirë Edvin Rams? Votë e lirë Edvin Rams është ndalimi votës në Partinë Socialiste nga viti 2009. Votë për Edi Ramën do të thotë sistem patronazhistësh, do të thotë përdorim fondesh publike për dhe votën, do të thotë angazhimi bandave të krimit dhe parave të drogës për të rëmbyr votat. Po cila është vota e lirë për Lulzim Bravën? Tani me duhet të them edhe për shtojcën e ti, Ferdinand Saracin. Vote e tyre është 1958 vota, janë 5004 vota. Turpi faqe zez në historinë e lirisë Shqipërisë. A nuk është kjo një fyrje për çdo demokratë të Rogozhinës dhe Shqipërisë? A nuk është kjo një fyrje ramë për qindra mira mbështetës që votuan Partinë Demokratike dhe votojnë atë? Pa nuk është kjo një fyrje ramë për çdo shqiptar që i beson votës së lirë? Pra, miqtë e mi, Ferdinandi është krejtësisht kopje e Lulzim Bravës. Në gjoni këtu qëfar ndodhë? Lulzim Brava, duke ditur se është
i nxirr dhe i diskredituar para çdo shqiptari, nuk shkon ti paraqes kandidatet e ti, nuk del vetë, vetëm e vetëm që qytetarët mos kujtojnë se janë kandidat të Lulzim Bravës, por janë të logos që ka rëmbyrë me policë të Edi Ramës. Ndaj dhe, bëjthirje me nxurisuj, mos gaboni, të votoni për Ferdinand Saracin, pse tun logon e marrur me dhunë nga Edi Rama. Logo e fitores është shtëpia e lirisë, është kandidati fitores, është kandidati shtëpisë së lirisë. Shtëpia është vatra që i bashkon njerëzit. Ndaj dhe ftoj të gjithë qytetarët e Rogozhinës të bashkohemi si vëllezër motra të një familje, të një shtëpie, por të bashkohemi në liri, të bashkohemi me votë të lirë. Ne atë premtuam, Lulzim Brava, 8 vite u mashtroj se do bëjmë primaret dhe si bëri kur. 3 muaj i premtuam dhe i vumë në jetë sot dhe Ekurat Xhani është kandidati i votës lirë, kandidati i primareve. Ju bëjmë thirrje mbështetësve, antarëve të Partisë Demokratike, po mbar qytetarëve. Me 6 mars, mos humbisni votën tuaj për përfaqësuesin e Lulzim Bravës. Ati që do vi të paraqes Ferdinandin këtu, ta pyesni për aferat e mëdha korruptive të Lulzim Bravës, aferat kriminale të ti. Para disa ditësh, një studios i njohur, autori shumë librave, më thot në zyrë, i cili kishte mbështetur Partinë Demokratike dhe kryetarin e saj, më thot, unë gjatë gjithë kësaj periudhe nuk arrij të kuptoj dhe s'kam parë kur një njeri si ky Lulzim Basha që shkatron vetën e tij çdo ditë. Si ka mundësi? I them unë, po ta shpjegoj unë. Mundësia është se ky është peng. Dhe kur je peng, atëherë t'i japin recetat çdo mëngjes. Ti japin recetat çdo mëngjes si do sillet. Dhe çfarë poshtërsie do të bësh? Ju e pat, vënë një tabel me bashën drejtartëmës, po mund të ketë të ardhmë me një humës të katërfisht. Po çfarë të ardhmë ka? A ka cinizëm?